Navigimi I sfidave tërë kohës, a kanë njerëzit mjaftueshëm kohë për tërë qenë tërë lumtur? Në botën moderne të sotme, ku ritmi I jetës është I shpejtë dhe detyrimet janë të shumta, është një pyetje e përditshme se a kemi mjaftueshëm kohë për të qenë të lumtur. Ndërsa kohëzgjatja e ditës nuk ndryshon, ndjenja e shtyrjes së kohës është e përhershme. Kjo ndihet veçanërisht në një kohë kur teknologjia ka bërë që të jemi të ndërlidhur me njëri tjetrin nëpërmjet pajisjeve tona dhe informacioni rrjedh pa pushim. Sado paradoksale të jetë, ka më shumë mundësi për të qenë të lumtur sot se kur më parë. Teknologjia ka bërë që jetët tona të përmirësohen në shumë aspekte. Ne kemi mundësi për qasje në informacion të gjithanshëm, për të udhëtuar shpejt dhe të komunikojmë me njerëz nga anët e ndryshme të globit me një klikim të gishtit. Por, a është e mundur që këto shumë mundësi të krijojnë një parakusht për të qenë të lumtur? Shumë kush mund të argumentoj se koha është një burim I pamjet për të qenë të lumtur, sepse është një burim I pakontrollueshëm. Kërkimi I suksesit dhe përballja me sfida të ndryshme përfshirë të qenit një partner I përkushtuar, prind, punonjës I mirë dhe një qytetar I përkushtuar, lënë shumë kënd me ndjenjën e vazhdueshme të mungesës së kohës. Sidoqoftë, e rëndësishme është të kuptojmë se të qenit I lumtur nuk varet nga sa kohë kemi në dispozicion, por si e përdorim kohën që kemi. Në vend që të bëhemi sklever të detyrimeve të pafundme dhe të presim për momente të lirë për të qenë të lumtur, mund të praktikojmë aftësinë tonë për të qenë të lumtur në momentet më të vogla. Studimet tregojnë se qëndrimi pozitiv ndaj jetës dhe aftësia për të vlerësuar gjërat e vogla janë faktor kyç për të qenë të lumtur. Një ndërgjegje e vetëdijshme, praktikimi I meditimit dhe të qenit kujtimtar për të mirat që kemi, mund të na ndihmojë të përqendrohemi në aspektet pozitive të jetës sonë dhe të ndjehemi më të kënaqur. Për të përfunduar, koha është një burim I çmuar që duhet të përdoret me kujdes. Ndërsa sfidat dhe detyrimet e kohës moderne mund të bëjnë që ndonjëherë të ndjehemi të kapluar dhe të stresuar, ne kemi aftësinë për të zgjedhur se si të përdorim kohën tonë dhe si të trajtojmë sfidat që na paraqiten. Të qenit I lumtur nuk varet nga sa kohë kemi, por nga si e shfrytëzojmë atë. Një qëndrim pozitiv dhe aftësia për të shijuar momentet e thjeshta të jetës mund të na bëjnë të ndjehemi të pasur dhe të lumtur në çdo kohë.